është një event sportiv, po një kosisht edhe një event që mbledh dëshamirësit e mjedisit, por edhe të sportit, në një aktivitet që promovon territorin dhe pikrisht promovon liqenin e Shkodrës dhe bukurin, por nga nga tjetër edhe mundësin që ky territor jep për ushtrimin e sporteve të ujit. Pa diskutim që bashkëpunimi që kemi ne me organizatat që bashkëpunojnë dhe në këtë rast Kliti Hoti, është i lavdërushëm dhe ne vazhdojmë të njëjtën traditë prej vitesh, duke pasur nga viti në vit pjesëmarrje të gjithnjë më të madhe. Bashkia e Shkodrës do të vazhdojë ta mbështesë këtë aktivitet. Këtë vit aktiviteti organizohet më mirë, kjo nëse edhe të kushteve që janë krijuar, por besoj që vitin tjetër me sheshin, por njëkohësisht edhe me kualifikimin që jo vetëm sheshi, por edhe rrugicat që kanë filluar të ndërtohen në fshatin e Shirokës, do të mund të krijojë një ambient më të përshtatshëm mikpritës. E besoj që do të mund të rishikohet edhe mundësia dhe menaxhimit liçenit, sepse ka problematika që do duhet i adresojmë, e kjo besoj që do të bëhet ndoshta edhe piknisje në vazhdimësi për ta përmirësuar, sepse ne kemi problematike shumë të madhe, çështjen që lidhen me ndotjen, me pastrimin e barishteve gjithashtu dhe me pjesën e shfrytëzimit të liçenit gjatë gjithë vitit. E mbase ne do të kemi propozime për ta mirë mbajtur ndryshe, jo nga agjencitë qeveritare, por që t'i kaloj pushtetit lokal, sepse është e vetmja mënyrë për ta mbajtur të gjithë kohën të mundshëm për të shfrytëzuar si një aset territorial. Unë jam shumë e kënaqur që këtë vit aktiviteti po shkon mirë, ju falenderoj ju, falenderoj median që e përcjell, e nga ana tjetër të gjithë organizatorët, bashkëpunëtorët, vullnetarët, maltezër gjithashtu, dhe ata që marrin pjesë, sportistët, që kanë ardhur nga bashkë Shqipëria, por edhe për te Shqipërisë, për te në gatrevat tjera, Maqedoni, Kosovë, me rallë, të cilët bajnë të mundur që ti bashkan gjithë një gare që është gare Shkodrës dhe do të mbetet e tillë për disa vite. Kishte rivalitet, faktikisht, isha, kam pas dhe një gare në mesjavë në Forcat Armatosura, dhe kam qenë pak e kontraktuar, por isha me synimin që do kapja prap vendin e parë si vjetë, por arrita i treti, prap shumë mirë është, falinderit gjithashtu. I arrit me qëllimin me organizu, është viti 7 në rol që organizojmë, sigurisht në partneritet e bashkinë e Shkodrës, nuk mundur e me harru këtë. Simjet kene një super cilësi, sepse kene garus jo vetëm nga Shqipnia, nga Maqedonia, Malizi, nga edhe Kosova, ose ma sakt, Shqipnia, Kosova, Malizi dhe Maqedonia, edhe të huj që jetojnë Shqipëri, ma rëndësishme është që kene macin elektronik si vjetë, dhe pjesë marja është realisht cilësore, është ma shumë si 100 vetë. Kështu që jam i kënaqur që arrita për me përfundu garen, dhe dyra jam e ishte organizimi kryesorja, dhe thash po përfundu garen, kështu që arrita për përfundu garen, jam shumë i lumtur, shpresojmë, dhe absolutisht që do të vazhdojnë, ajo që unë du me thonë është që liçeni Shkodrës ka mundësina fantastike, po jo vetëm me bëtë triatlonin, se që Shqipni ju e keni pasë të liçeni, kena punu një avrësh për me pasru, edhe me miqët e Shirokës këtu, por resurset dhe mundësi që ka liçeni Shkodrës, të fillu dhe mohan, jo vetëm nga peshkimi, por nga kanoet, varka me vela, janë me mija, me qina mundësit që duhet për me shfrytëzu. Duhet me shfrytëzu partneritet bashkia, për shteti lokal në oshtë dhe i qëndrori që së pëshqivet kumë,